çdo moment që vjen i ftesë tillë, edhe në adresën time me përgjegjësinë më të lartë morale, kombëtare, politike, kushtetuese, ligjore, një mundësie të tillë, një ofertë, një kërkesë të tillë, do t'i përgjigjem. Me transparencën e plotë. Dhe ftoj gjithë ata që ftohen t'i përgjigjem. Vazhdoj të besoj dhe të theksoj dhe të apeloj. Kosova nuk duhet të vej penges apo vështërsi për dialog, që të mos e krijoj apo të mos e forcoj imazhin negativ para miqve tonë. Ne duhet të prodhojmë argumente pozitive, jo elemente negative në raport me miqtë tonë, partnerët tonë. Dhe nuk duhet të lejojmë që Serbia të krijojë favore krejt pa nevojshme për shkak të zhvillimeve. Serbia meriton për te taksës, për te taksës. Serbia meriton ndeshkimin nga varësia ndërkombëtare për gjitha krimet prej e theksuar mbi 400 masakra, dëbimin masiv të shqiptarë, mbi 1 milion shqiptarëve nga Kosova, pra dejën e për masat e gjenocidit. Gjë që aja drejtësi nuk po ndo për fatkesh. Dhe ne gjithë jemi të vetëdijshëm, do të ajo meriton edhe ma. Tepër nga ne, por ne duhet të shikojmë ma largë, se sa vetëm politikat momentale.